Përdorimi i drogës nga të rinjtë deri në ambientat shkollore mbetet problem shqetësues në Elbasan, gjithmonë i cilësuar si zonë nxehtë e kriminalitetit. Ndaj krahas veprimeve operative, drejtuesit e Ministrisë së Brendshme dhe zyrtar vendor presin rezultate nga krimi i zonave policore dhe vendosja e kamerave të sigurisë në qytet. Dhe pikërisht policimi komunitet lidhet edhe me këtë fenomen që ju përmendët. Pra pikërisht edhe në disa raste të konsumimit të lëndëve narkotike nga të rinjtë nëpër shkolla. Nga ana tjetër, vetëm me një rast të zbuluar të kultivimit të kanabisit për vitin 2019, Elbasani konsiderohet nga policia si një prej qarqeve më të pastër për këtë vit. Por në takimin e task force-s anti-kanabis u kërkua që ky rezultat të mos prodhoi vetë gëzim. Pas këtij muaji nuk duhet të diskutohet më për këtë çështje. Mos të kalojmë në atë gjendjen e kënaqësisë. Pse? Krimi gjithmonë është një hap para nesh. Them lufë sepse e tillash, është i përhershme dhe ndaj vëmendja është shumë e madhe. Bashpunimi mes të gjitha strukturave dhe qytetarëve u vlerësua me rëndësi për luftën anti-kanabis.